kush për neve sot ka bërdhikën e mëngjesit edhe të mëramjes. E përsërisim këtë detyr me dëshirë që besimtari të lidhë dhe zemrën e tij me Allahun subhanahu wa ta'ala. Të dëshmon dashurinë e tij të sinqertë ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Të sjellë si argument se ai nuk e ka harruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe të bindë vetën dhe tjerët se ky njeri i zemrën e tij ka gjallë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu, mathalu al-hayy wal mayyit." Shembulli atij që përmend Zotin e vet dhe atij që nuk e përmend Zotin e vet është shembulli atij që është i gjallë dhe atij që është i vdekur. Dhe ky hadith është argument i mjaftueshëm për atë që don argument, edhe pse ka shumë ajete kuranore dhe shumë hadithe të sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për vlerën e dhikrit. Dhe na nuk e kemi për qëllim me majtë ligjërat në lidhje me vlerën e dhikrit, po dëshirojmë që t'ua përkujtojmë. Edhe pastaj, nëse kemi arru, ta bëjmë këtë vepër dhe t'i rim hazër kësaj detyre shtëpije, insha Allahu ta'ala. Sidomos në këto kohëra kur fatkeqësisht përgojimi njerëzve është bo më i shpesht se uji, se buka po se po, po më i shpesht se uji. E Omeri radiallahu anhu thëjke: "Dhikru nasi dawa wa dhikru Allahi da, dhikru nasi daun wa dhikru Allahi dawaun." Përmendja e njerëzve është smundje, e përmendja Allahu Dhulxhelal është ilaç. Andaj për me shnosh në vetën tonë nga kjo smundje përmendjes njerëzve, e përgojimit e gibetit, ta detyrojmë, ta edukojmë vetën duke përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala.